Vim plot optimizëm për të stërvit me e për të arrit formën optimale për të njësër kampionatin për sëri. Kjo në pikësh në jep qëtësi, por nuk kam barruar asgjë, pasi jam plot dhe 60 pikë në loj, shu që ne do bëjmë punën tonë dhe do marim deshet një nga një dhe shpresojmë që ta thellojmë distancën sa më shpejt. Them drejtën, jam vetëm i fokusuar të stërvitja që të ka për sëri formën, këto gjërat i përkasin klubit dhe në qofse kur vim momenti dur, atëre do bëjmë lëvizjen e dur. Dua ta ngre tillin me Skënderbeun pasi më mungon ky trofe dhe kur të ngre tillin pastaj të shohim si do shkojë. Thashë dhe më parë se kemi bërë një punë mjaft mirë këto dy faza, por nuk kam mbaruar asgjë pasi dhe kundërshtarët janë të fortë, nuk duhen ndërsuar. Mendoj se Skënderbeu këtë sezon ka rival veten. Nëse ne futemi në fushë të motivuar si gjithmonë, besoj se të gjitha ekipet do të jenë poshtë.